Mirdita. Qka, mirë jemi, mirë jeti? Po mirë, po shtom gjej mua rregull jam unë. Ja me të keqe gjatësie. Urdhrova. Si me dhimbje kokën, dukesh? Si shumë pas ke merakun ti vani. Po mi me njerës jemi vetë do pyesim dhe përshëndetim pasaj. Pse më ka qenë atë me gjatë? Nuk kam inat me ty. Po vani, si e ke punën? Ndo gjë? Ke shikon nemi zëndëni. Po mi më shfaj ka mund qeni zënd? Kush ka fajn që zjeni juve? Pasaj, ti vetëm kështë kërkuar që të vinje? Po, të desha të them se të ka kërkuar drejtori, shko se të pretë në zyrë. Kush më kush drejtori? Po, kështë e vajtur dhe i të bjerë, kësi shkiste ka të ruar i këtëni, se të pretë në zyrë. Ku të vete, më ku të vete? Di unë që ka bra qëllisur a i kryqim aty? Po, mimo, nuk të tha njërë gjithë që më deshë që... Në pasë e kështë e marë malë e do në të t'ju puhtë. Dhe në rëshërë atë një që i galën, një galën e shiko punës e bete gjithë ditën po që më t'jë ndërë. Fini qimë shumë, fini qimë shumë. Po që kam bërë, po që kam bërë? Po atje zvete atje. Kur më zonë? Jo, po të dini atje zvete. Kur më?